Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Kronos. Qetësia e muajit gusht në Pogradec do të prishej nga një ngjarje shumë e rëndë që prodhoi ndinjatë shumë të madhe qytetare. Eglantim Proga, babai i dy fëmijëve, u vra në mes të qytetit pas një sherrri me një person tjetër. Ajo që solli reagimin e qytetarëve ishte neglizhenca që pati policia, spitali dhe institucionet e tjera në trajtimin e kësaj ngjarjeje. Si asnjëherë më parë, në mënyrë të koordinuar, institucionet reaguan në deklarata publike, duke u munduar të justifikonin veprimet e tyre. Edhe njëherë, u ngritën pikpyetje të mëdha mbi rolin e policisë, duke qenë se familjarët e 42 vjeçarit akuzonin policinë dhe prokurorinë se kishin mbrojtur autorët, duke fshehur motivet e vërteta të kësaj ngjarje. Por nuk është hera e parë që policia akuzohet për ngjarje të tilla gjatë këtyre 10 viteve, për të cilat janë krijuar polemika të mëdha, duke qenë se disa qytetarë kanë humbur jetën. Eglantim Proga është i fundit në listën e qytetarëve të cilët kanë humbur jetën dhe për këtë është akuzuar policia. Rasti më i rënd është ai Klodian Rashës, i cili u qelua në ndjekje nga efektivi i policisë në Val do Ajdari në zonën e Laprakës, pasi kishte thyer orën policore gjatë periudhës së karantinës. Lar Kurti është një tjetër i ri, i cili u shoqërua nga policia dhe më pas humbi jetën, pasi kishte gëlditur një sasik droga. Rastet janë disa, ndjekim se cilat janë ato dhe veprimet që kanë ndjekur policia, veprime për të cilat janë ngritur pikpyetje të mëdha. Parashikoj të ishte një ditë normale për Eglantim Progën, data 10 gusht e këtij viti. Kishte lënë punën dhe para se të shkonte në shtëpinë e tij në qytetin e Pogradecit, ku e prisin dy fëmijët dhe gruaja, ai ndaloi në një lokal të konsumonte diçka për të pirë. Aty do të takonte disa persona me të cilët njihej, pasi në këtë qytet të vogël të gjithë e njohin njëri tjetrin. Por asnjëherë nuk e kishte menduar se kjo do të ishte dita e fundit e jetës së tij. Ai do të konfliktoi me Denis Meçën në rrethana ende të paqarta, dhe për më tepër motivet janë po ashtu, dhe hetimi i prokurorisë ende nuk ka mundur ta jap motivin e saktë. Por përpara se të arrijmë tek hetimi i prokurorisë, pasi do të merremi me detaje me të, do të shohim veprimet e policisë në vendngjarje, të cilat sollën një ndinjat të madhe shoqërore. Familjarët e Eglantinit dhe dëshmitar okular akuzuan policinë e Pogradecit se i kishte mbrojtur autorët dhe motivet e vërteta të ngjarjes, e për më tepër, ishte manipuluar vendi i krimit. Ngjarja ndodhi në datën 10 gusht dhe fillimisht u raportua në media si aksidentale, pasi Eglantim Proga ishte rrëzuar në trotuar për shkak të përdorimit të lartë të alkoolit. Po atë ditë në dark media të ndryshme filluan të raportonin se motivi ishte tjetër dhe se babai i dy fëmijëve kishte humbur jetën si pasojë një konflikti me persona të tjerë. Ndryshe nga herë të tjera, njoftimi i policisë së shtetit po vononte, ndërsa gjithë rrjetet sociale po vlonin mbi motivet e ngjarjes dhe rolin e policisë në të. Në datën 11 gusht do të vinte edhe reagimi i parë i policisë së Korçës për këtë ngjarje, ku njoftoi se ishin arrestuar 4 persona. Denis Meçë do të vijë në pranga për akuzën e vrasjes me dashje, ndërsa Voltan Shkulaku, Arjan Manellari dhe Leonida Guçe do të arrestoheshin për moskallëzim krimi. Indinjata ishte e madhe për shkak se gati 24 orë në media, titull kryesor ishte se Eglantim Proga kishte humbur jetën si pasojë rrëzimit në trotuar, për shkak se kishte konsumuar sasi të mëdha alkoli. Dalloj qartësisht që ishte i dhunuar, dalloj nga mjekët që ishte i dhunuar dhe nuk thuhej nga askush që është i dhunuar. Nuk thuhej nga askush që është bërë një vrasje, e kanë vrarë dhe e kanë masakruar në mes të rrugës. Në tuf, e kanë hedhur në rrugë, e kanë braktisur, e kanë lënë. Akuza erdhën dhe për mënyrën se si u menaxhua vendi i ngjarjes nga komisariati i Pogradecit, duke ngritur pikpyetje se persona të ndryshëm ishin mbrojtur dhe ishin ndihmuar nga Blut. E kështë vrasje në bashkëpunim, nuk është njëri këtu, këtu është bashkëpunim dhe shteti që ka pritur, e ka fshehur ngjarjet, aty ku është shtrirë i kalonin makinat, nuk ka shirita, njerëzit pinin kafe, njëri i shtrirë. Dosja u mor në dorë nga prokuroria e Korçës në ndrejtimin e Vasian Apostol, për të cilën u ngritën dyshime se kishte konflikt interesi për shkak se bashkëshorti i saj ishte mik me njërin prej të arrestuarve. Dosja shkoi në gjykatë në datën 14 gusht,
ku u zhvillua seanca për vendosjen e masës sigurisë. Në dosjen e dërguar në gjykatë, e para gjë që bie në sy është ndryshimi i akuzës për Denis Meçen, nga vrasje me dashje të referuar nga policia në vrasje nga pakujdesia. Në dosje sqarohet me detaje se si ka ndodhur ngjarja, kryesisht mbi dëshminë e personave të arrestuara apo atyre që kanë qenë dëshmitar okular. Aty nuk ka prova shkencore siç janë kamera sigurie që të vërtetojnë dëshmitë dhëna nga këta persona. Të gjithë personat të cilët janë marrë në pyetje në dëshmitë e tyre janë munduar që kësaj ngjarje t'i japin idenë se ka qenë një konflikt banal që ka çuar në humbjen e jetës së Eglantinit. Prokuroria ka marrë dëshminë e pronarit të lokalit ku ndodhi ngjarja, Voltan Shkulakut, një nga ata akuzuarit për moskallëzim krimi. Ai ka sqaruar se viktima dukej se kishte konsumuar alkool para se të vinte në lokalin e tij. Gjithashtu ai vazhdon në dëshminë e tij se nuk kishte parë momentin e konfliktit mes viktimës dhe autorit për shkak se ishte duke pastruar brenda në banak. Shpjegoj se Igli, me sa pash, kur erdi në tavolin, kishte konsumuar alkohol tek lokali i ti, pasi ka një bar kafe afër lokali tim, rreth 50 metra më tutje, dhe ka ardhur aty. A i ka qenë vetëm fare kur ka ardhur tek lokali im dhe sa po erdi është ullur në tavolinën, ku isha ullur unë me Andi Shkulakun. Ka porositur birë për vete dhe Andin, ndërsa unë në moment jam ngritur nga tavolina për të bërë pastrimet. I pyetur nëse viktima ka pasur debate me ndonjë person në lokal, pronari i këtij biznesi thotë se nuk ka ndodhur në dijenin e tij, ndërsa autorin e ngjarjes Denis Meçen nuk e përmend fare. Jo, nuk është zënë me njëri aty dhe aq pak sa ndeta unë me të, kam dëgjuar se ishte i mërzitur dhe më thanë se do të mbyllte lokalin. Nuk kam folur me asnjë nga personat aty, pasi më ka zënë gjaku se ai ishte me gjak në fytyrë dhe unë kam fshirë me kartopeceta dhe nuk kam komunikuar me asnjë derisa erdhi policia që na ka shoqëruar në komisariatin e policisë Pogradec. Shpjegoj se kamera që kam unë tek lokali e kam kontrolluar dhe nuk regjistronte fare, por vetëm sa sheh në moment dhe asgjë më tepër. Për llogaritë të këtij hetimi është pyetur edhe kushuriri i viktimës, Ardian Bego, i cili në momentin që ka ndodhur ngjarja ka qenë vetëm 30 metra larg. Ai shpjegon se ka qenë në një dyqan tjetër dhe në momentin kur ka marrë vesh se është i afërmi i tij, është afruar dhe ka kërkuar ndihmë për ta dërguar në spital. Jam afruar në vendin ku ai ishte rrëzuar dhe pash atje që ai ishte pa ndjenjë fare. Në atë kohë ka ardhur shërbimi i policisë dhe persona që atje kanë njoftuar ambulancën. Kam kërkuar ndihmë rreth rrotull për ndonjë person që mund ta merrte në makinë kushëririn tim dhe ta çonte në spital. Pas 10 minutash ka ardhur ambulanca dhe e transportoi në spital, ku kam hipur edhe unë. Përsëri në ambulancë kushëriri im nuk po reagonte. Në ambientet e spitalit, mjeku kardiolog më komunikoi se pas ndihmës së dhënai, përsëri nuk ka reaguar dhe më konfirmoi se kishte ndërruar jetë. Edhe Ardian Begu nuk mundi ta identifikonte autorin e ngjarjes pasi kishte qenë larg dhe nuk ka parë se nga ka ikur, për shkak se aty ishin mbledhur shumë njerëz. Andi Shkulaku është një tjetër person i cili ka qenë dëshmitar okular i ngjarjes, i cili ka treguar me detaje si nisi konflikti mes Denis Meçes dhe Eglantin Progës. Denis Meçe, i cili ishte ulur në një tavolinë jashtë lokalit në trotuar me dy persona të tjerë, i ka thënë Eglantinit 2-3 herë që t'i dritë dhe një cigare. Eglantini i ka thënë ja se po t'a dredhë. A i drodhi cigare për vete dhe Denisin dhe pasi e bëri gati, i tha Denisit që të vinte ta merte. Denisi ka hyrë brënda, ka marrë cigaren dhe kanë filluar të dy me njëri tjetrin duke thënë o kushëri. Pas një qasti, Eglantini i thot Denisit o b***r, mos më bëni mua si të fort, se ju b***bat. Më pas, kaluan për sërinë dhe qeshur. Shkulaku tregon në dëshminë e tij se Denis Meçe i ka kërkuar viktimës që të dalin jashtë, ku ai ka debatuar për rreth 1 minutë. Pas debatit, Andi ka parë që një moment Denis Meçe godet me grusht Eglantinin dhe këtij të fundit i ka zënë koka në një makinë parkuar aty pranë dhe pas është rrëzuar në tokë duke i zënë koka në asfalt. Pas këtij momenti, Andi është çuar dhe ka shkuar për t'i dhënë ndihmën e parë. Aty ka ardhur pronari i lokalit dhe kalimtar të rastit, por Eglantini nuk reagonte dhe ishte i gjakosur nga goja dhe hundët. Leonida Guçi, arrestuar nga policia dhe i liruar më pas nga gjykata, është një tjetër person që ka qenë aty kur ka ndodhur konflikti dhe ka qenë i ulur në të njëjtën tavolinë me autorin e krimit Denis Meçen. Ai e shpjegon kështu momentin kur ndodhi ngjarja e rëndë. Ai ka parë që Denisi është çuar nga tavolina, por nuk e ka parë se ku ka shkuar. Ka hyrë brenda në lokal apo është larguar. Ndërkohë kanë qenë ulur në tavolinë vetëm me Arianin. Ka dëgjuar një grua që ka bërtitur: "Sillni ujë dhe lajmëroni ambulancën."
Ai ka parë që Eglantini ishte zvertur në fytyrë. Ai ka dëgjuar nga njerëzit se Eglantini e kishte goditur Denis Meçen, është ndjeri çuditur nga ky fakt. Më pas ka dëgjuar që i kanë thënë që ai ta merrte në makinë dhe ta çonte në spital, por ka dëgjuar që ishte njoftuar ambulancë dhe nuk e ka marrë. Pas ngjarjes së autorit të saj Denis Meçen është dukur duke humbur çdo kontakt për disa orë, vetëm në orën 3:30 të mëngjesit të datës 11 gusht pas mesnatë, është paraqitur vetë në komisariatin e policisë Pogradec, ku është marrë në pyetje nga oficerët. 29 vjeçari ka sqaruar se e gjitha nisi për shkak të ofendimeve që Eglantin Proga i bëri, ku gjithçka sipas tij fillon me dredhjen e një cigareje. Sipas tij, ai e ka sharë atë dhe Klodin, por asnjëri nga të dy nuk e mori seriozisht, por situata sipas Denis Meçes ka vazhduar dhe ai ka hyrë brenda dhe i ka kërkuar llogarisë përse e shante. Duke qenë se kjo situatë vazhdonte, un kam hyrë brenda dhe i kam thënë: "Ore, çfarë ke që shan?" Por ai ka vazhduar sërish të shajë dhe un i kam thënë: "Po hajde pak jashtë të flasim." Ai më tha: "Po, hajde se çfarë do më bësh, do më." Dhe kemi dalë jashtë. Un kam dashur t'i fus një shpull që ta qetësoj, por as i jam afruar. Kam ngritur dorën, ai është rrëzuar në tokë dhe nuk u ngrit më. Ai tregon se atë ditë ka konsumuar shumë alkool dhe ka qenë i dehur, për këtë arsye është larguar duke fjetur gjumë në makinë. Kur është zgjuar ka marrë avokatin për ta pyetur se çfarë kishte ndodhur. Pasi ka marrë vesh që Proga kishte humbur jetën, i ka kërkuar që ta shoqërojë në polici, pasi donte të jepte dëshminë e tij. Por të gjitha këto dëshmi të dhëna më sipër të personave që kanë qenë në lokal, Leonida Guçe, Arjan Manellari dhe Voltan Shkullaku, hidhen poshtë nga një përgjim ambiental, i cili është bërë në komisariatin e policisë. Nga përgjimi ambiental i kryer ndaj Leonida Guçes dhe Arjan Manellarit, duket se ata i tregojnë njëri tjetrit që kanë deklaruar se nuk kishin lidhje me ngjarjen dhe nuk kishin parë gjë dhe pretendonin se meqense ishin shoqëruar ata, do të ishte shoqëruar edhe Voli, i cili kishte parë ngjarjen. Gjithashtu nga biseda e tyre rezulton se ata pyesin njëri tjetrin se si ka mundësi që viktima vdiq nga një grusht i Denisit, fakt që tregon se ata e kishin parë ngjarjen. Kjo është ana hetimore kësaj ngjarje të rëndë, e cila do të prodhonte një reagim të madh qytetar për mënyrën se si reaguan institucionet shtetërore. Duke patur parasysh këtë në datën 14 gusht, pati një reagim të sinkronizuar të policisë së shtetit, urgjencës kombëtare dhe në fund kryeministrit të vendit. Në të njëjtën ditë erdhën edhe reagimet e prokurisë dhe gjykatës së Korçës, të cilat sqaronin vendimet e tyre në raport me këtë çështje. Ish drejtori i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku do të dilte një konferencë për mediat posaçërisht për vrasjen e Eglantin Progës. Ai mbrojti punën e policisë duke sqaruar se ishte respektuar e gjithë procedura ligjore dhe asnjë oficer i policisë nuk është angazhuar për të fshehur ngjarjen. Ai shigjetoi prokurorin në fjalën e tij, duke sqaruar se ishte ky institucion që ndryshoi akuzën, pasi Blute kishin referuar vrasje me dashje. Në asnjë moment dhe në asnjë rrethan, nga asnjë punojës i policisë, të komisariatit policisë Pogradec, nuk është tentuar të fshihet apo minimizohet ngjarja e rëndë. Shtetasi DN, 29 vjeç, pas konfliktit është larguar nga vendi i ngjarjes, por falë reagimin në kohë të policisë, është bërë mundur arrestimi i tij për veprën penale të vrasjes me dashje. E ritheksoj vrasje me dashje e referuar nga policia për organin e prokurorisë. Shefi i urgjencës kombëtare Skënder Brataj doli në të njëjtën ditë për të treguar se ndihma e parë për Eglantin Progën u dha në kohë rekord brenda 20 minutave dhe se akuzat që bëhen në karshi institucionit që ai drejton nuk qëndrojnë. Në rezulton një total rreth 20 minuta i gjithë misionin nga kërkesa për ndihmë deri në përfundim të misionit të ekipit mjekësor. Ndërsa koha nga ora 19:11 minuta deri në 19:18 në mbritje në vendjare vetëm për 7 minuta ekipi ka shkuar nga Spitali Pogradecit, nga marrja e thirrjes nga nisja e Spitalit Pogradecit deri në vendjare. Në fund do të vinte edhe reagimi i kryeministrit Edi Rama për këtë ngjarje, i cili mbrojti policinë e shtetit dhe urgjencën kombëtare, ndërsa akuza e prokurorisë për vrasje nga pakujdesia për autorin e kësaj ngjarje tingullon e pakuptueshme. Policia i arrestoi në kohë rekord autorin për vrasje me dashje dhe urgjenca ju përgjigj në 7 minuta thirrjes për ndihmë.
vrasje nga pakujdesia e ngritur si akuz nga prokuroria e cila tingëllone pakuptueshme për këdo që është njohur me dinamikën e kësaj ngjarjeje tragjike, nuk ka asnjë lidhje me policinë e shtetit apo me punonjësit e urgjencës, të cilët e kanë kryer detyren me profesionalizëm dhe integritet të plot ligjore e moral. Mes policisë dhe prokurorisë pati dhe një përplasje për akuzën e ngritur. Muhamet Rumbullaku në deklaratën e tij sqaroi se policia kishte referuar çështjen në prokurori për vrasje me dashje. Prokuroria e Korçës e kapur në vështirësi në këtë rast u mundua të sqaronte se kjo është procedura që ndiqet në të tilla raste dhe se nga provat që do të mblidhen, do të bëhet edhe regjistrimi përfundimtar i akuzës. Duke vlerësuar që nga materialet e referuara nga policia, goditja me grusht, siç ka rezultuar nga dëshmit, autori i dyshuar e ka goditur vetëm një herë me grusht viktimën, nuk tregon vullnetin e viktimës për të vrarë një person, përndryshe, prej tij do të ishte zgjedhur me shumë mundësi një send tjetër për të realizuar qëllimin e tij kriminal, por vetëm për ta dëmtuar atë, ndërsa vrasja me dashje kërkon qëllimin e viktimës për ta vrarë personin, duke marrë edhe sendet e nevojshme për ta realizuar qëllimin e tij. Se cili institucion reagoi për të justifikuar vendimet dhe veprimet e veta në këtë ngjarje? Gjykata e Korçës sqaroi se në këtë fazë të hetimit nuk mund të ndryshonte akuzën për personat e arrestuar, duke ja kaluar përgjegjësinë prokurorisë. Gjykata e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Korçë nënvizon se në këtë fazë të procesit penal, në shqyrtimin e kërkesave për caktimin e masave të sigurimit personal, gjyqtari i hetimeve paraprake nuk mund të bëjë ndryshimin e cilësimit juridik të veprës penale për të cilën procedohet personi nën hetim dhe as të caktojë një mas sigurimi më të rëndë se ajo e kërkuar. Në këto 6 vitet e fundit nuk është era e parë që ngrihen shqetësime për mënyrën se si policia e shtetit ka reaguar në raport me qytetarët, pasi disa ngjarje të rënda ka ndodhur, përfshirë këtu edhe brenda komisariateve. Më rëndë është vrasja e Klodian Rashës, vjeshtën e vitit 2020 në zonën e Laprakës. Ai u qellua me një plumb nga policinë e Val Luajdari, pasi kishte thyrë orën policore për shkak të pandemisë. Edhe rasti i vdekjes së Lar Kurtit ngjalli ndjenjë të madhe për shkak se ai u ndje keq gjatë shoqërimit në komisariatin numër 3 dhe më pas gjeti vdekje në spitalin ushtarak. Shkaku i vdekjes dyshohet se ishte gëlltitja një sasie droge. E ne aftoi vdiq brenda komisariatit në Korçë në vitin 2019. Familjarët e tij akuzonin policinë për ushtrim dhune ndaj të riut, por prokuroria i hodhi poshtë këto pretendime në hetimin që zhvilloi. Pavarësisht pretendimit të familjarëve të viktimës, mbi ne aftojnë policia nuk ka ushtruar dhun, thoshte prokuroria në hetimet e saj. 27 vjeçari vdiq për shkaqe natyrore, si pasojë ishemis akute të miokardit. Prokuroria mori dëshmitë e policëve dhe disa personave të shoqëruar në komisariatin e Korçës në kohën kur i riu ndodhej i shoqëruar, por asnjë prej tyre nuk pohoi ushtrimin e dhunës ndaj ne aftojt. Ilvi Meta vrau veten brenda komisariatit të Kavajës. Ai i dha fund jetës duke u vetë varur me lieset e kapuçit të bluzës brenda dhomës së ndalimit në komisariatin e Kavajës, duke lënë mister shkakun e këtij gjesti ekstrem. Prindërit e mësuan lajmin përmes televizionit. Jati i tij ka akuzuar policinë se ka rrahur djalin për vdekje, duke refuzuar që të pranojë mundësitë që ai mund të jetë vrarë. Një tjetër ngjarje e rëndë ka ndodhur në brendësitë të komisariateve të policisë, është vdekja e Arben Micit, i cili ishte arrestuar për dhunë në familje nga komisariati i Kamzës. Ai vuri flakën qelizë me një çakmak të cilin nuk duhet ta kishte me vete, duke humbur jetën. Të gjitha këto ngjarje ngrenin pikpyetje të mëdha mbi formimin e efektiveve të policisë dhe nëse reagimi i tyre është në proporcion me rrezikun që i kanë ose. Kjo në rastet kur qytetarët kanë ngelur në dorën e policisë. Ndërsa shqetësimi i madh është edhe mosrespektimi i procedurave ku një qytetar shoqërohet në polici, duke i lënë ata në qëllim me mjete me të cilat mund të vrasin veten. Jemi kthyer në studio dhe për të diskutuar për këtë temë kaq të ndjeshme dhe që i prek qytetarët për ditë, na është bashkuar zoti Redi Rama, i cili është dhe avokat. Redi, shumë faleminderit që jeni. Mirëseerdhe, mirësevgjeta. Ka ndodhur shumë gjarje të cilat kanë patur vdekje në duart e policisë. Mendoni se është problem ligji, rregulloret, apo se këto gjëra ndodhin edhe në vendet e tjera të zhvilluara dhe se është normale të ndodhin në çdo shoqëri, por edhe institucione në këtë rast siç është policia që ka patur raste, por nuk kemi parë të korrigjojë sjelljen dhe çastin që kanë ndaj qytetarëve. Jo, shiko, institucioni policisë Shqipëri pre vitesh, pre mbas viteve 90 të paktën, ka pasur problematikat e saj. Është
një institucion i cili është i vështirë, besoj edhe në vende të tjera të botës kanë probleme, por kur flasim për vdekje, kur flasim për rrezikimin e jetës qytetarit, kur flasim për bërje pal me krimin, mendoj, dhe fshehje të të vërtetës, këtu e gjithë shoqëria është ndjeshme dhe e gjithë shoqëria mendoj ka reaguar. Ky është rasti i Egli Progës, i të ndjerit. Ky është rasti të tjera të përsëritura ku kemi manipulime, ku kemi vrasje pa arsye nga dora e policisë në një kohë që duhet ishte krete kundërta. Policia duhet ishte institucioni më i afërt me qytetarin, aty ku qytetarët duhet shkonin dhe çanin problemet e tyre. Jo qytetarit të ketë frikë të shkojnë polici, ketë frikë kallëzojt, ketë frikë se a do e ketë mbështetjen e policisë nga kriminalet apo jo. Dhe ky ishte rasti në Pogradec, sepse Pogradeci, nëse flasim konkretisht, si shumë qytete të vogla, disa njerëz bëjnë ligjin atje dhe anashkalojnë policinë. Këtë e kemi parë në Elbasan, e kemi parë në Pogradec, e kemi parë në Shkodër, e kemi parë në qytete të tjera. Para se të shkojmë te rasti konkret, sepse kemi disa pyetje për ngjarjen e Pogradecit, zoti Ramaj, në këndvështrimin tënd, pse është kaq e rëndësishme policia e shtetit për cilën do qeveri, po them që ka qeverisur këtë vend? Duket sikur policia, edhe kur kryen ndonjë gabim, amnistohet në një farë mënyrë. Amnistohet në thonjza pasi prokuroria nuk gjen prova, gjykata miraton mosgjetjen e provave dhe në fund fare janë vetëm, po them, ato që pretendojnë familjarët, por që në ato hetime që kanë bërë këto institucione nuk kanë gjetur asnjë provë për, po them, për palishmërinë e policisë. Policia dhe Ministria Brendshme për çdo qeveri ka qenë arma e fortë e tyre, ka qenë pushteti i tyre që ushtronin ndaj të tretë, ndaj qytetarëve. Pa mbrajtja e Ministrisë Brendshme ka qenë detyrë çdo qeveri. Çdo qeveri e cila ka ardhur ka pasur shumicën. Shqipëri, Ministria Brendshme ka pasur ajo gjithmonë, nuk ja ka lënë asnjëherë ala ose qose e keni vënë re. Gjithashtu, policia shtetit është organ kyç për hetime, për kontrole, për të pasur gjitha të pushtetin, qoftë ndaj që është detyra saj kryesore ndaj grupeve kriminale. Dhe vet pushteti e ushtron këtë forcë nëpërmjet mekanizmit policisë shtetit. Policia shtetit është e vështirë, thamë dhe jashtë, por në Shqipëri ka krijuar me vite tashmë ka krijuar një lidhje për te pushtetit. Pra është e lidhur me anën e errët të pushtetit, mendoj. Dhe kjo është e vështirë për të goditur, është e vështirë për të mënjanuar, është e vështirë që vetë pushteti tashmë ta kontrollojnë 100% policinë e shtetit. Edhe pse ka pasur nisma për të bërë, le të themi, kontrollin e policisë, po them vettingu, vetë pastrimi policisë shtetit që ishte trëmbetuar shumë nga ish-ministri Taulant Balla, por dhe të gjitha dështuan. U bë dhe një test droge për policinë e shtetit për të parë nëse ka policë që përdornin lëndë narkotike dhe dështoi. U tentua të bëjë reformë duke pastruar policinë e shtetit, duke marrë prurje të reja dhe duke ngritur në karrierë policë të cilët kishin aftësi e tjera, nuk u arrit dot në 100%. Po bëhet diçka me AMP-n sot, ku po mundohen që institucione ndryshme ose të paktën drejtoria përgjithshme e policisë nëpërmjet AMP-s, kontrollit të policisë, të arrijë të evidentojë kush janë personat ose oficerët e lidhur me krimin. Po, por a mund bëhet kjo sepse në një aksion policisë ne pam një drejtor të rëndësishëm të AMP-s i përfshirë në palishmëri. Ishte ai që kishte një portal në pronësi, vendoste të godiste X policë dhe ish oficer dhe X oficer policie vetëm me qëllimin për ta shantazhuar dhe për t'u tërhequr nga ato. Ata janë një grup, pra policia e shtetit është një grup. Të luftosh me një pjesë e këtij grupi, të luftosh pjesën tjetër është shumë e vështirë, është pothuajse pamundur. Por mekanizmat e pushtetit sot në Shqipëri janë të pakta. Duke referuar, ju e keni parë se sa ministrat brendshëm janë ndruar. Nuk kanë arritur dot ministrat e brendshëm të pastrojnë ose të rregullojnë policinë e shtetit, sepse duket ose është e qartë që influenca e, siç e thashë, botës së errët është më e fortë se sa e pushtetit brenda policisë së shtetit, duke mbajtur individ të caktuar. Dhe kjo del nga përgjimet, del nga qindra dosje të prokurorisë dhe nuk e thot vetë pushteti apo janë dokumenta zyrtare. Dokumenta zyrtare. Mund të duket deri
diku që edhe nuk ka dashur të vendosë precedent dhe të korrigjoj veten policia e shtetit. Nëse shohim rrugtimin e saj, edhe tek prirja që ka sa i takon ngjarjeve të caktuara, prirja më shumë është të mbulojë ngjarjen, të mos nxjerrë zbuluar veten, sesa të pranojë ndonjëherë gabimin dhe të kërkojë falje. Kanë qenë raste shumë të ralla, 2-3 ndaj gazetarëve me sa mbaj mend, që mund të kenë ndodhur në gjatë dekadës së fundit. Pra nuk kemi asnjëherë që ne kemi gabuar, jemi policia e shtetit, po dhe ne jemi njerëz gabojmë. Patjetër. Ka dhe në, edhe për rastet konkrete që po flasim, por edhe në raste aksione që policia e shtetit ka dështuar. Ja dekonspiruar shumë aksione. Ka pasur individ brenda policisë oficera të cilët kanë punuar me krimin hapur dhe kanë dalë në bazë të vendimeve të gjykatës. Dhe pra policia e shtetit minimalisht duhet kërkonte ndjesë të qytetarit thoshë se ora ne nuk përfaqësohemi nga ky individ ose nga X individ. Pra ne jemi një organizëm tjetër. Nuk është bërë kjo, nuk është bërë as nga rrethet e prokurorisë. Vetë policia e shtetit në raste konkrete e shikon ose e ka parë këto 30 vite si dobësi faktin që gabon. Është e kuptueshme të gabojë, por është e pakuptueshme që të bëjë veprime për të ndihmuar kriminal apo për të fshehur të vërtetën. Pra këto nuk janë më gabime. Ktu flasim për elementë të caktuar brenda policisë shtetit që kanë konsumuar vepra penale, por janë bërë pjesë e grupeve kriminale dhe kjo është më problematike dhe është e rëndë. Të vinë në rasti konkret që është ai i të ndirit të Glantin Proga në Pogradec. Ju si njëri i ligjit, a mund na thoni se çfarë ka shkuar keq në këtë ngjarje sa i takon veprimeve që ka bërë gabim policia, spitali apo deri edhe në akuzat që pati edhe për nga radhë prokurorisë? Është një çështje krejtësisht e shkuar keq, një çështje ku qytetarët, siç e thash, nuk ndihen më të mbrojtur nga policia e shtetit. Këtë e shoh nga gjithë komunikimet që kam të përditshme. Mënyra se si policia e shtetit ka trajtuar atë, siç e thash, në një qytet aq të vogël sa Pogradeci, kuptohet qartë që ka pasur diçka për të fshehur. Kjo u kuptua edhe nga mbajtja më pas në gjykatë të çështjes dhe nga mënyra se si ishte e ndërtuar gjithë skema dhe nga fakti që del kryeministri dhe mbron policinë e shtetit për i gjë që kur kemi të bëjmë me një të vdekur, me një person që ka ndruar jetë. Për çfarë arsye duhet dali kryeministri në këtë ngjarje? Për të vetmen arsye, mendoj unë, për të mbrojtur grupe dhe struktura të cilat ai nuk arrin dot i kontrolloj dhe në një farë forma apo në një farë mënyrë tjetër i ka jashtë kontrollit, nuk ka zgjidhje tjetër përveç të thonë që policia, për të thënë policia po bën punën e saj. Në një kohë që kemi një vend ngjarje, po të shohim si qytetar në atë skenë që është e keq menaxhuar, që këtu fillon problematika policisë. E dyta, kemi një raportim para prak i cili flet për një të derur i cili është shtrirë për tokë dhe ka humbur jetën. E dyta, pa kryer asnjë hetim, pa kryer asnjë veprim para prak, del dhe thot janë këta individ të cilët kanë kryer ngjarjen. Mënyra e sigurimit perimetrit, mënyra se si ka trajtuar familjarët, mënyra se si ka dalë me median duke kundërshtuar dhe duke bërë arrogancën me media, që ishte vetëm media ajo e cila e zbardhi të vërtetën, ose të paktën bëri presionin për të shkuar te e vërteta dhe jo e kundërta, siç e tha dhe kryeministri, që media po tenton të baltosi policinë e shtetit. Policia e shtetit duhet të jetë palë dhe duhet të jetë transparente në çdo moment me qytetarin, duke i treguar hap pas hapi hetimin. Nuk e ka bërë këtë. Ka bërë vetëm veprime për të justifikuar veprimet e saj. Dhe kjo e bën të hetushëm rastin, e detyron dhe policinë ose në fal prokurorinë e Korçës të hetojë tashmë të gjitha veprimet e policisë. Që një nga punonjësit e policisë është për shpërdorim detyre. Dhe kjo besoj i kanë nxitur më tepër individët politik të qeverisë për të kundërvend prokurorisë dhe për të mbrojtur policinë e shtetit. Sepse po del hapur që policia e shtetit ka kryer disa veprime të palishme. Dhe kjo është më së qartë. Zoti Ramaj, po roli i prokurorisë si të duket në këtë rast? Të bindë mënyrë argumentimit saj që ne në këto momente jemi përballë akuzës së vrasjes nga pakujdesia dhe ndërkohë që në raste të tjera kemi parë diçka të kundërt që prokuroria fillimisht vendos një vepër penale shumë të rëndë më pas e zbut rrugës, ndërsa në këtë rast kemi një vepër penale që cilën policia ka dërkuar vrasje me dashje dhe prokuroria ka zbutur në vrasje nga pakujdesia. Kolegët e tjerë avokat besoj e di shumë mirë që nuk ka raste, është një torturë e vërtetë që të ulësh ose të zbusësh veprën penale në prokurori, kryesisht funksionon gjykatë për arsye ndryshme. Prokuroria vjen me akuzën më të rëndë. Në Shqipëri kjo është bërë
praktik, jo vetëm e 30 ca viteve të fundit, po mendoj është praktikë e trashëguar nga sistemi diktaturës, që vjet me akuzën më të rëndë dhe më pas shohim çfarë do bëhet, çfarë do ndodhi rrugës. Ky rast tregoj ka dy element për prokurorinë, ose prokuroria është aq e mëfshtë, aq e paaftë sa një çështje të tillë, ku kishte edhe presion mediatik, nuk arriti dot ta menaxhojë dhe i dol jashtë kontrollit. Ose kemi tendencë dhe bashkëpunim njësoj të organeve të ose të individve të caktuar brenda prokurorisë për të zbutur dhe për ta minimizuar rastin duke e kaluar nga vrasje me dashje në vrasje nga pakujdesi. Apo mos ishte thjesht regjistrim fillestar sepse nuk ishte akuzë përfundimtare, siç u dha dhe sqarimi prokurorisë. Jo, dakord, shiko. Prandaj po them, po të mbajmë, po të ishim në një prokurori normale të vendeve europiane, po të ishim në Hollandë, unë e kuptoj që prokurori është aq i aftë sa ka bërë një vlerësim të qartë për një ditë të provë, ose për dy ditë, dhe ka dalë në një konkluzion që këtu s'kemi të bëjmë. Dhe po t'isha unë prokuror, ose dikush që kishte integritet, mendoj, do dilte dhe do të mbronte vetë çështën e vetë. Thotë, e kam ndryshuar akuzën për 1, 2, 3, 4 arsye, sepse e ka detyrim për balë publikut për ta shpjeguar këtë pjesë. Nuk e ka bërë. E dyta ose drejtuesi prokurorisë ose shumë e rrallë kjo ta bëjnë prokurorët në Shqipëri. Nuk ka arsye mos ta bëjnë, nuk e kuptoj pse nuk e bëjnë. E dyta që ne ta kishim pjesën e prokurorisë. Nuk e cënon hetimet me këtë lloj argumenti. Jo, nuk e cënon hetimet. Thotë ka janë këto prova, sa ato prova janë bërë publike nga masa. Ma dhe jep besim institucionit. Jep besim institucionit. Dhe duhet ndodhi rëndom nga drejtuesi prokurorisë ose nga kushdo, po nuk ndodh. Dhe prandaj marrin sulme nga politika dhe nga raste të tjera sepse ata rrin heshtje në këto raste. Por ka ndodhur 4 ditë nga data 10 që ka ndodhur ngjarja 10 gusht deri në 14 gusht mos gaboj, që ka qenë masa sigurimit, prokuroria çështës që e ka detyrimin të bëjë hetime gjatë sa kohë, duhet i kishte marrë në hetim dhe duhet i kishte marrë çdo provë të mundshme vet personalisht, që ditën e parë që është referuar ngjarja, sepse e ka detyrim ligjor. Dhe më pas të ditën në konkluzion, pra mos ia lete policisë në dorë një herë, dhe çfarë i ka dërguar policia dhe më pas kjo të shikonte materialin për të vajtur në sepse është ngjarje rënd, nuk është një ngjarje e rëndë. Kemi të bëjmë me fshehje në atë rast. Pra, vrasje dhe më pas fshehje të ngjarjes. Po argumenti i gjykatës në këtë rast e thotë në vendimin e saj për caktim masë sigurie që ne nuk mund të dalim mbi kërkesën e prokurorisë në këtë fazë hetimore. Do të duket sikur qëndron edhe a mund të kishte një argumentim tjetër gjykata në gjithë këtë çështje duke i lënë edhe detyra konkrete e prokurorisë në këtë vendim? Gjykata arsyeja që ka dhënë më duket thjesht për të hequr përgjegjësinë njësoj si të gjithë tjerët në këtë situatë. Që do të thotë, gjykata e ka të ndaluar të dali për te kërkimit të masës sigurimit që bën prokurori, pra vetëm mund ta zbusi masën e sigurimit, nuk mund ta rrisi ose nuk mund ta rëndoj. Në këtë rast ka detyrimin t'i thot prokuroris se kush është akuza, se akuzën e vlerëson dhe gjukata me ato prova që janë sjellë deri në atë moment, sepse gjukata nuk mund të kryej hetime, është ekskluzivitet i prokuroris në këtë fazë. Por gjukata mund të thot që ore, jemi para një akuzë vrasje me dashje, apo jemi për para një akuzë tjetër. Në këtë moment, kur gjukata del dhe thot që unë bëra vetëm detyrën time dhe nuk më intereson që ka ndodhë gjë tjetër, atëre kjo është për të heqër përgjësi nga vetja dhe shmangje besoj dhe gjukatës në mënyrë që mos kishte frikë të përzije në këtë çështje politike dhe mediatike të bërë. Në një kohë që aty nuk ka fare pse të përzijet mendoj politika, aty është çështje thjesht. Tregojnë fakte, nxjerrin fakte, i bëjnë publike për mediat, meqense mediat u interesuan për këtë rast dhe të gjithë të marrin atë përgjegjësi të cilën i takon, por nuk e bën dot policia, nuk e bën mendoj as prokuroria, sepse kanë këtë mekanizmin që duan të tregohen dhe të ndjehen superior, pra që ushtrojnë pushtetin atë në zonë, jo që e kontrollojnë njerëz të tjerë dhe jo policia shtetit. Është dhe fakti i ambulancës, nëse mund ta përmend. Thuhet që ka shkuar për 7 minuta, thon institucionet. Një kohë që dëshmitarët okular thon jo, është 40 minuta. Tani dëshmitari është atje, mund të pyetet, mund të ishte hetuar që në fillim nga ana policisë dhe prokurorisë, por nuk ka pas interes për këtë pjesë, sepse duan që përfundimisht të mbyllet në këtë formë, të mbyllet në heshtje çështja. Në fakt pam një deklaratë të koordinuar të policisë të shërbimit kombëtar të urgjencës dhe në fund pas policisë dhe autoriteteve të shëndetësore reagoi dhe kryeministri në datën 14 gusht disa ditë pasi kishte ndodhur kjo ngjarje. Pse ndodhi një deklaratë kaq e koordinuar dhe pse ishte investimi më i madh për të sqaruar opinionin
publik dhe për shfaqsuar vetes se sa për të hetuar dhe për të parë ku ka shkuar gabim. Mbase nga tentativat për të organizuar protesta, kryeministri, unë nuk e kuptoj, kryeministri nuk është kryeministri policisë apo drejtori policisë të Pogradecit. Kryeministri është mbrojtës i qytetarëve, është votuar nga qytetarët për të qeverisur. Dhe në momentin që kryeministri del dhe mbron një institucion kret periferik dhe nuk mbron jetën e një qytetari, atëre për mua ka dyshime shumë mëdha për rolin e kryeministrit, për peshën e tij. Ai mund të shfrytëzoj çfarë do lloj fakti që është prej disa vitesh ose prej disa mandatesh kryeministër, mund të bëj çfarë doj, të thotë çfarë doj, por nuk përfaqëson mendoj qytetarët në momentin që nuk mbron jetën e qytetarëve. Mbrojtja e disa punonjësve të policisë shtetit që ne i dim shumë mirë se si janë, nuk e bën mender kryeministrin, nuk e bën mender drejtorin e urgjencës, i cili del dhe thotë që ne vajtëm jemi më të mirët në planet se vajtëm për 7 minuta. Një kohë që Pogradeci nuk e dija ka 2 minuta larg spitalin nga rotondo ku ka ndodhur ngjarja. Pra është gjë krejt banale për ta diskutuar këtë situatë. Por askush nuk u mor minimalisht, thoshte ora duhet të hetohet dhe të zbardhur, duhet të zbardhur e plot çfarë i ka ndodhur atij të ndjerit. Kjo duhet të ishte kryesorja, nuk kishte rëndësi a kishte vajt për 7 minuta, a kishte vajt për 40 minuta. Pas edhe për 40 minuta ishte procedurë normale ambulancës, sa aq e ka kapaciteti. Duhet ta pranojmë. Ka vende periferike në Shqipëri që as nuk i shkon as për 40 as për 3 orë ambulancë. Ky është problemi, duhet ta themi. Por këta e kanë si kredo politike dhe e marrin si kredo politike dhe kryeministri është i pari në Shqipëri që shfrytëzon çdo rast për politikë dhe e kthen në bumerang duke thënë që ja po e shfrytëzon media etj. Dhe eksponent të opozitës. Në një kohë që s'ishte e vërtet që bëhet kjo pjesë. Ai ka frikë çdo detaj kryeministri, ka frikë që çdo ngjarje mund t'i kthehet në të kundërt. Por ky nuk është rasti, e thash, nuk kishte rasti as i ngjarjeve të tjera, nuk kishte rasti as i Klodian Rashës, as i rasteve të tjera të vrasjes nga policia. Pse? Sepse këto janë ngjarje të rënda, ngjarje të cilat tentohet dhe bëhet shmos nga policia për të manipuluar. Kështu që nuk ka kompromis, është njësoj si të mbrosh krimin në këtë rast. Pak ditë më parë u ndërhoi që edhe drejtori i përgjithshëm i policisë zoti Muhamet Rumbullaku. Ju duket sikur largimi i tij nga radhët nga drejtimi i policisë ka lidhje me ngjarjen e Eglantin Progës apo janë disa ngjarje të tjera apo interesa të tjera që larguan nga detyra drejtorit në përgjithshëm. Tu mendoj që largimi jo vetëm i këtij drejtori, por i shumë drejtorëve është thjesht ose më tepër se kaq, pra nuk lidhet vetëm me ngjarjet, lidhet me influencat e pushteteve të grupeve të caktuara qoftë brenda qeverisë, qoftë jashtë qeverisë, siç e thash, qoftë në anën e errët ku luftohet për të pasur influencë. Ne po dëgjojmë për ditë se si flitet për emërime, si flitet për influencën në polici, si flitet për influencën në politikë. Dhe këtu është rasti i drejtorit përgjithshëm. Pa lëvizur ky drejtori përgjithshëm, lëvizi ministri i brendshëm. Pra, u hoq ministri i brendshëm, i cili kishte vetëm 10 muaj në detyrë, diçka e tillë. Pra, kjo situatë nuk lidhet fare me krimin dhe me çështjen e menaxhimit policisë. Kjo lidhet me interesat të brendshëm të qeverisë, të cilët kanë interesa mbi persona të caktuar. Nëpërmjet influencës të drejtorit përgjithshëm, që ata duan ta kenë kontroll, ata ushtrojnë ndikimin në të gjithë vendin dhe për këtë arsye, për shkak se në disa momente ai ju rrëshket nga ky kontroll që ata duan, ata ndrojnë drejtorin e policisë se kanë thjesht. Zoti Rama, ndoshta ngjarja më rënd ku policisë i ka mbetur, po themi, një qytetar në dorë, nëse mund të shprehemi në këtë formë, është ajo vrasja e Klodian Rashës në vitin 2020. Ku ajo qëllua nga një efektiv policie, pasi kishte thyer, po them, orën policore gjatë periudhës së karantinës. Fakt ngjarje e cila prodhoi edhe një sër protestash deri diku të dhunshme në atë periudhë, si pasoj e këtyre ngjarjeve erdhi dhe shkarkimi ose largimi nga detyra i ish-ministrit të brendshëm Sander Leshaj. Mendon që në atë kohë ishte, po them, përgjegjësi politike ajo ngjarje dhe duhet shkondër, po them, ky presion deri te ministri apo kjo ishte përgjegjësi e policisë dhe drejtuesit të policisë fakt. E para ngjarja ishte krejt e turpshme dhe çdo punonjës policie të shtetit dhe çdo shqiptari duhet i vitë turp në momentin që kemi një reagim të tillë të punonjësve të policisë pa asnjë lloj profesionalizmi e para. E dyta, duke vendosur një pistolet në deklaratën që thanë, u gjet një pistolet afër
kufomës. Që kishtë të bëndë me manipulimin e vëndin gjarës. Me manipulimin e vëndin gjarës, ose për të mbrojtur ato. Dhe treta që është më rëndë është se si policia shtetit më pas, në basi u zbardë në gjarëja, nuk arriti do të asë të kërkon të ndjes dhe të vëndë të vendosë një loj standarti që kjo gjë mos ndodhë më. Dim gjë të jetë bërë diçka në basa sa në gjarë që kjo mos ndodhë më. Pse është gjëmuar ai djali ndjerë, që ishte, nuk e di si ishte më shumë se 20 vjeç, për të arrestuar atë natë, në mënyrë që ti merej diçka, ti merej para se kishte thyrë orën policore. Që ishte ora policore, ishte vendosur për Covidin. Dhe ai thjesht ishte për jashtë në atë moment dhe u gjëmua vetëm për këtë fakt. Dhe nuk e thot njëri sot, nuk e thot policia shtetis, për qarë syë duhet ndiqej. Ai i parë matosur, pasin loj rezikshmërie, pasin loj problematikë. Që do thotë këta, gjdo në gjare, dhe këtë në gjare, dhe kur humë vjetën një qytetar, kreti pa fashëm, tentojnë të manipulojnë, tentojnë të servirin si kur fajtori është aji viktima ndjerë. Dhe jo këta njerës të pa ushtruar, të pa trajnuar, të cilët qëllojnë njerës në rrugë në mënyrën më skandalozët mundshme. Është e pa besushme, nuk e di se si jetojnë ata familjarët e atit ndjerit, po kjo në gjare tregon dhe njëherë, përveç në gjarës Pogradecit, që këtu çdo qytetar me këtë polici shteti e ka jetën shumë të vështirë. Gjatyre viteve kemi parë që disa qytetar kanë humbur jetën në qelit e shoqërimit në komisariate, kujtojmë rastin e Ilvi Metës në komisariatin e Kavajës, e cili u vetë vra duke përdorur litëset e këpucve, rastin e Arben Micit, një tjetër qytetar që ka humbur jetën në qelit e shoqërimit në komisariatin e Kamzës, duke i vënë zjarrin dyshekut. Tu, a bëhet me faj policia dhe cili është protokolli i shoqërimit një shtetasi në policie? Shiko, protokolli i shoqërimit është kreti qartë. Nuk ka asnjë send të lejuar që një burgosur të mund të krye vetë vrasje ose mund të krye veprime tjera të palishme. Pasi çdo send i ti ndalohet, hiqet, sekuestrohet dhe mbahet kur ai kalon në dhomat e izolimit. Kështu që këto raste prap në të qëjnë të neglijenca policisë shtetit, në të qëjnë të veprime në shpërdorim dëtyrës, në të qëjnë të veprime të cilat përshka këtë thash të jo profesionalizmit të njerëzve të cilat fuden policisë shtetit, përshka këtë presioneve politike që ata marin gjdo ditë, se edhe kjo duhet thënë, ata pastaj të cedojnë në punët mërë të rëndomta dhe më të thjeshta që ka policia. Dhe sjellim raste fatkeqe, sepse ai është një institucion i vështirë, unë e thash që herën e parë nuk është e lehtë punosh në policinë shtetit, por duhet të jesh i trajnuar, duhet të jesh i kualifikuar, në mënyrë që kur të vjen një person i tillë, i cili ka rrezikshmëri, ka tendencë suicidale, ka tendencë për të kryer veprime të rrezikshme, ti duhet dish ta kontrollosh. Nëse nuk di ta kontrollosh, atëherë do përballemi me këtë situatë. Pse? Sepse të vjen një individ dhe të vdesë në duart e policisë. Nuk është më, ai nuk është në gjendje të lirë dhe mund të kryejë çfarë doj apo të bëjë veprime. Është në monitorimin ton dhe ndron jetë në atë institucion. Dhe kjo është problematike në gjithë botën, duhet të ishte problematike edhe në Shqipëri dhe duhet të kishte mënyra menaxhimi. Ktu ka ndodhur dhe i është dhënë dhe metadon apo lëndë të tjera për t'i kuruar të dënuarit dhe i ka ndruar jetë. Pse nuk e dim ça dozë i është dhënë, sa dozë i është dhënë, ça gjendje kushtesh fizike ka qenë ai aty dhe ka vdekur në duart e policisë ose në duart drejtorisë policisë Burgjeve. Pra, të gjitha këto situata janë problematike se familjarët kanë ndjeshmëri, njerëzit kanë ndjeshmëri pavarësisht se ai mund të ketë kryer çdo lloj ndonjë vepër penale, mund mos jetë dhe kriminal ai që ka shkuar atje në atë institucion. Dhe ndron jetë pikërisht ai institucion dhe përgjithësia pa tjetër që i mbetë policisë shtetë. Zoti Rama, në fakt, në gjarje tjetër e cila hapi debat madh publik, në gjarje cila në fakt ka ndodhur në Mosgaboj para 5 ose 6 vitesh, ishte vdekja e neaftojt brënda mbjetëve të policisë në Korç. Familjarët në atë kohë akuzuan policinë për dhunë që kishtë ndodhur brënda komisariatit, ndërsa nga etimi i prokurorisë, por edhe një raport që kishtë bërë avokati popullit për këtë çështje, u faktua që kamerat e këti institucionit, kamerat e brëndshme nuk punonin. Në fakt, duket pak çudi si është mundur kjo që kamerat e sigurisë nuk punojnë në institucion të tillë si që është policia, ku në fakt çdo gjë duhet të jetë e monitoruar. Në momentin që s'punonin kamerat, nëse është kjo e vërtet, duhet të ishte procedura për shpërdorim të tyre drejtori policisë ose drejtori institucionit aty ku ishte ku ka ndodhur ngjarja ose të gjithë zinxhiri i cili kishte detyrë për të bërë funksionimin e kësaj pjese. Pse nuk funksionojnë kamerat? Për të mos treguar se çfarë kanë bërë punonjësit e policisë. Është shumë e thjeshtë. Kamerat në atë institucion janë të detyruara të punojnë
24 orë dhe t'jenë aktive për i kodë gjatë, për arsye sigurie, për arsye sigurie të personelit, jo vetëm për personat të shoqëruar. Por, prokuroria fatkesisht në Shqipëri, sidomos periferit, prokurorit periferike, bashkëpunojnë me policinë e shtetit dhe ndonjëherë i trajtojnë si kolegë dhe i falin, duke i sjellë në situata të tilla problematike ku është ka humbur jetën një qytetar dhe prokuroria edhe prokuroria në këtë rast duhet të ishte me qytetarin dhe jo me policinë e shtetit. Sepse kjo mund të ndodhi nesër një familjari të dikujt i cili do jetë aty afër këtyre prokurorëve dhe policëve dhe të jemi prapë në të njëjtën gjendje dhe rrezikohet totalisht jeta e njerëzve duke manipuluar fakte dhe prova dhe duke favorizuar individ që thash nuk duhet të ishin policisë shtetit, por duhet të ishin në krahun e kundër. Ata janë në policinë e shtetit sepse korruptohen, sepse bëhen palë me krimin e organizuar dhe kjo ka dalë, siç e thash, nuk e them unë, e thon vendimet e gjykatës, vendimet e gjykatës posaçme, vendimet e gjykatës Tiranës, ku ka lidhje të forta midis policisë shtetit ose oficer pjesë policisë shtetit dhe krimit organizuar. E tha dhe vet drejtuesi i prokurisë posaçme. Pra nëse kemi arritur në këtë gjendje, kjo kërkon një reformë të thellë, kjo kërkon një ndërhyrje politike të fortë, por nuk e di, nuk besoj se është vullneti i pushtetit që të bëjë një reformë në policinë e shtetit. Edhe duke i trajtuar, dhe duke i dhënë dietat e munguara, dhe duke i paguar, por të jenë profesionist. Po që jemi profesionist, do jemi në një situatë mendoj krejt tjetër, jo në këtë situatë që jemi sot. Besoj se ju e zauruat edhe një pjesë të pyetjes që kisha, pyetjen e fundit për ta mbyllur se çfarë duhet bërt për ta rregulluar. Pra, një pjesë është trajtimi financiar, pjesa tjetër është reforma, dhe kë vend duhet marrim si model? Ka vende plot, shembuj plot, ne jemi vend Ballkani i cili kemi disa specifika të cilat lidhen me vende ngjashme afër nesh. Mund të marrim edhe Italinë, edhe pse është më larg pak se ne, po ka opsione dhe metoda që i ka përfshirë, ka pasur kriminalitet fort, ka pasur veprimtari të dobët, fillestare të policisë shtetit, por më pas ka gjetur mekanizma trajtimi për të rritur në një farë mënyrë këtë autoritet që është i padiskutueshëm. Shqipëria thash i ka kapacitetet për ta bërë këtë pjesë, i ka kapacitetet për të marrë njerëz të ndershëm dhe profesionistë për t'i futur në policinë e shtetit, por nuk ka interesin ose vullnetin politik për ta bërë këtë pjesë, sepse do njerëz mediokër që t'i komandojë atje politika, nuk do njerëz profesionistë që mos ketë mundësinë t'i komandojë. Pse duhet lëvizen si Sigur Shau, drejtorët e policisë, në një kohë që duhet kenë një karrierë? Ne nuk e dim kush është se kush është stadi i karrierës të secilit prej punonjës policie. Nuk e dim sa mbrojtje ka ai oficeri nesër nëse sulmon dikush politike. Nuk ka mbrojtje fare. Dhe ai është i detyruar t'i binë detyrë urdhave. Nëse nuk ndahet, bëhet një ligj i mirëfillt për policinë e shtetit, ku policia e shtetit ketë një lloj pavarësie. Pavarësisë nuk ketë 100%. Në fakt ka një diskutim dhe u miratua një ligj për ndryshime në ligjin e policisë së shtetit. U bën disa ndryshime kohë të fundit. Ka mendon që mund ta zgjidhin këtë situatë këto ndryshime që janë bërë pasi me çka kanë vënë re aty preken edhe mënyra se si jepen gradat, duke bërë në një farë mënyrë edhe riciklimin e drejtuesve të policisë, pasi deri tani kishin parë që vetëm 12 oficer apo 15 oficer policie qarkullonin në gjithë drejtoritë vendore të Shqipërisë. Kishte grad oficeri i cili ishte programuar për të vendosur drejtori i përgjithshëm i policisë para pak viteve. Pra, kemi qenë në këtë situatë. Krijua një artifis ligjore për ta vendosur drejtor policie. Duheshin këto ndryshime, po mendoj që duan ndryshime edhe më të thella për t'i dhënë një lloj autonomie policisë. Të ketë një lloj autonomie që karriera, të pakën karriera të mos preket. A mundet fakt që policia në Shqipëri të ketë autonomi duke patur parasysh gjithë rolin që ka policia shtetit në menaxhimin në disa situatave në vend? Po them edhe atë zgjedhore. Në afatgjat, me profesionist mund të arrihet duke e minimizuar ndërhyrjen. Nuk po them mos ketë ndërhyrje politike, se do ketë gjithmonë, është një institucion i cili do ketë patjetër kontrollin e, prandaj është dhe Ministria e Brendshme, do e ketë patjetër kontrollin e politikës. Por të ketë një grad, të ketë një sistem karriere që këta të mos ta kenë frikë dhe mos jenë të nënshtruar nga politika, por të jenë profesionistë vërtet. Redi, shumë faleminderit për mundësinë e bësh bisedim. Faleminderit. Faleminderit. Ky ishte Kronos edhe për këtë mbrëmje, ne do të rishihemi sërish të mërkurën që vjen këtu në MCN Televizion. Natën e mirë.